natyre është ajo që ka qenë, po shihet se do të mbetet ajo, dhe kësaj do të jetë njëra prej faktorëve kyç në zgjidhjen e problemit. Prandaj çdo ndihmëse natës në secilën pore të çështjes sonë madhore është e mirëseardhur dhe e mirëpritur ashtu si nga vetë ne këtu, ashtu edhe nga i gjithë populli martir i Kosovës. Kryesisht ata ndodhen në përmale, prandaj situata atyre është mjaft e vështirë, prandaj bëhen edhe këto përpjekje në mënyrë që të vihet në ndihmë atyre. Nga se nga një vend në vendin tjetër, kësaj ata janë të shpërndarë dhe gjendja atyre është mjaft e rëndë. Come conto mai questo è il tuo cuore.